Rusia të njëjtën tha se nuk ka një luftë të ftohtë me perëndimin sepse tashmë është një konflikt i zjarrt. Kështu deklaroi zëdhënësja Zaharova, e cila tha se Bashkimi Evropian dhe NATO po shpikin pretendime për sabotime nga Moska për të justifikuar shpenzimet e mëdha ushtarake. Lufta në Ukrainë, që është më e përgjakshmja në Europë që nga lufta e dytë botërore, ka nxitur përballje më të madhe mes Rusisë dhe perëndimit që nga kriza e Kubës e 1962-shit. Zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme të Rusisë, Maria Zaharova, tha se nuk ka më luftë të ftohtë, por nuk ka ftohtësi, kështu që tashmë ka zjarr. Ajo gjithashtu tha se akuzat europiane për shkeljet e hapësirës ajrore të NATO, sabotime dhe sulme kibernetike janë pa baza dhe janë përgatitje për provokime kundër Moskës që do të shërbejnë për të justifikuar buxhetet ushtarake. Ajo ka rënditur kushtet për të dhënë fund luftës në Ukrainë. E para të njohë realitetin territorial, pra Ukraina të njohë pushtimin rus të Krimes, Donetskut, Luhanskit, Zaporizhjes dhe Khersonit si pjesë të Federatës Ruse. Këto janë teritore tashmë të aneksuar ligjërisht nga Rusia sipas legjislacionit të saj të brendshëm dhe referendumeve të kontestuara të vitit 2022. Qëndrimi i Ukrainës dhe perëndimit theksohet se është i palishëm që teritoret të konsiderohen të pushtuara dhe duhen rikthyer. Pika e dytë të cilën kërkon Ukraina është që Ukraina të deklarohet shtet neutral dhe nuk të deklarojë se nuk do t'i bashkohet NATO-s as ndonjë bloku tjetër ushtarak. Në deklaratën e sovranitetit të Ukrainës, Ukraina shpalli neutralitet. Kjo ndryshua pas aneksimit të Krimes në 2014 dhe luftës në Donbas. Pika e tretë kërkohet të heqë dorë nga aspirantat për NATO. Rusia e konsideron zgjerimin e NATO si kërcënimin ekzistencial. Ukraina duhet të tërhiqet zyrtarisht nga synimi për të bërë shtet antar. Sipas Rusisë, pranimi i Ukrainës në NATO do të cilëte armë bërthamore dhe trupa afër kufirit rus. Sipas Ukrainës, NATO është garanci për siguri dhe pavarësi nga presioni rus. Ndërkohë, NATO thotë se deri tani Ukraina ka rrugën e hapur, por nuk ka datë të saktë për antarësim. Pika e katërt e kushteve të Rusisë është që Ukraina të refuzoj neutralitetin dhe të pranoj se ukrainasit janë të lidhur me grupe dhe simbole neonaziste. Në realitet ka pasur grupime si Azov që kanë përdorur simbole kontestuese, por përshkrimi i të gjithë qeverisë ukrainase si naziste është i mbështetur nga propaganda dhe jo nga fakte ndërkombëtare. Presidenti Zelenski është me origjinë hebreje dhe familja e tij ka pësuar nga nazistët. Pika e pestë, e cila theksohet nga Rusia, është që të garantojë të drejtat e rusisht folësve në Ukrainë. Rusia pretendon se rusisht folësit janë diskriminuar sistematikisht në Ukrainë. Pas 2014-s, Ukraina miratoi disa ligje që promovojnë përdorimin e gjuhës ukrainase në arsim, administrat dhe media. Rusia e ka përdorur këtë si justifikim për ndërhyrje ushtarake, duke thënë se po mbron rusisht folësit. Në pikën e 6 theksohet se duhet të rikthejë lirinë themelore të fjalës, fesë, ortodoksisë kanonike, ku Rusia akuzon Ukrainën se ka ndërhyrë kundër kishës ortodokse që është e lidhur me patriarkanën e Moskës. Ukraina ka përjetuar tensione fetare mes kishës ortodokse autoqefale të Ukrainës dhe kishës që varet nga Moska. Disa institucione të kishës ortodokse ruse në Ukrainë kanë ndaluar apo janë në nënhetim për lidhje me shërbimet sekrete ruse.